Kryetari i kuvendit Glau Konjufca të enjtën paradite ul në bankën e të akuzuarit në gjykatën themelore të Prishtinës. Ai po vazhdo në balafashimin me drejtsin me akuzat se sa ishte deputet në vitin 2016, hodhi gaz lotësjels në mbledhjen e kryesisë të kuvendit në kundërshtim të ratifikimit të marveshjes për demarkacion me malin e zi. Dëshmin ndaj akuzave për përdorim të armës apo mjetit të rrezikshëm gjatë kësaj seance e nisi ish nën kryetari Sabri Hamiti. Ai duke u përgjigjur në pyetjet e prokurorisë, tha se përfaqësuesit e vetvendosjes ishin ata që kishin hedhur gazin lotësjells. Gjele mund t'ju them që ata që i hedhshin edhe vetë kishin për para në për veti skëndrapu, fërt milëshu ato fatë mledhër. E në pyetjet nga ana e mbrojtjes së Konjufcës, se nga gazi lotësjells sa ishte ndjeri shqetësuar, Hamiti tha se ndihet i shqetësuar edhe nëse dikush gënjen. Se ishte pamundësuar vazhdimi punës të kuvendit, shkaku i gazit, treguan edhe dëshmitarët Valdete Bajrami e Slobodan Petrovic, por ata thanë se nuk e panë se ishte Konjufca ai që hodhi gaz. Kush ka hedhur gaz të plotësjas në mbledhje? Nuk mbaj mend, nuk më kujtohet. Ndërkohë, mbrojtja nuk u pajtua me prokurorin e cila u therr në proces verbalin e mbledhjes së kryesisë, të cilin e paraqiti edhe si provë. Ata çdo pyetje që u bëri në proces verbalin e mbledhjes së kuvendit të datës 10.02.2016 konsideroj se janë të kundërligjshme dhe... Është vetëm çështje ku gjykata do t'ia jap cilësinë e provës dhe t'ia dorëzojë në palët e tjera që ta kenë dhe t'i lexohet si tillë. Dhe të lezohet si tim, sepse gjendje, dëshmitarit në shpytur për gjendje në faktike. Nuk gjithë situar asë numri, asë gjë. Në shpytur për mbledhjen e datës 10 gosht. Gjatë kësaj seance në plan ishte të dëgjohej në cilësinë e dëshmitarit edhe Palekaj, por ajo u shtyme kërkesë të Konjufcës, i cilin nga gjykata ditën e vazhdoi në kuvendin e Kosovës.